t'i shkollohesh për të punuar në profesionin tënd kudo që të jetë në botë. Të rinj iki kudo në botë, por mundësia për të ndenjur pastaj të shpërblehet në të ardhmen. Është një mundësi e shkëlqyer, jo vetëm për të promovuar, por dhe mundësi ideale për ekonomi. Kemi anën e malit, kemi Muçinin që është tre qendra, por këtu neve na mungojnë ca gjëra. Me zhvillimin e qytetit fillojnë gjitha. Ti nuk mund ta mbash të ndryshuar. Bota është hapur sot. Njerëz zakoshëm cilët në kohën e tyre të lirë vinë që vetë ofrojnë bujë kundrejt pagesës, por nuk është pagesa themi. Është pasioni që ata kanë. Do sot shoh që ka më shumë botime, më shumë studime dhe më shumë emisione rreth traditës se ka pasur kurrë më parë.